Mirëmbrëma, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në emisionin TV Arkiv. Kemi tani një emision për fëmijë. Është përsëri një emisioni i vitit të ri në studio, ku rreth bredhit këndojnë, vallëzojnë, recitojnë fëmijët. Është edhe një plak i vitit të ri, me sa duket një aktor i cili ju jep fëmijëve dhurata. Ta shohim këtë emision interesant të realizuar në kuadër të redaksisë Shqipe. Është emisioni i vitit 1977. Tani do të bëj shkretire këtu, a më kuptoni? Ju lutem, kush jeni ju që jeni kështu pa pyetur fare? Ne dita që intereson juve për dritaret tona? Po ju a dini apo nuk dini të lexoni? A dini të lexoj? E s'na që ka kemë rëndësi? Dhe çka duhet të lexoj? Ja, lexoni. Ç'po ndodh këtu? Pas rrëse jo në dashër, kjo ka këtu pa pyetur fare. E kush jeni ju mërzullum qarë? Po, unë jam Gjaveriu, era më e ashpër në këtë botë. Mure, çfarë ere e fort? Ja, se për ndryshme... Më shirë, në lutem, më shirë, vetëm pak sa të ngrohë. Por me kush që të vej shurëtë, janë atë kënda tje. Unë do të jem në koridor, nëse ka nevoj vetëm më lajmëroni. Vazhdojnë. Thank you.
pas ka qenë puna. Pas ka qenë. Sot kalova së paku në një mik dhoma të këtila dhe të gjithë e presin gjyshin timën, por ai nuk të të vijë. Ti prapë këtë du bon të lovi? Për nderu, them të vërtetën. Tho se gjatë këtë i viti nuk të të vijë gjyshin timën. Për nga të mëjë e ti është e di këtë? E kush dhe ta di nëse unë nuk e di. Së pari unë të t'ingrit të gjithë të rrugët e rrugizat të gjyshin timën sa më lejtë të rjek sa ajnë e vetë. Hi-ha! More, mos fantazo shumë e shumë. Mos të ngriju në ty tani. Hape një dritare, dhire një ashtë. Më shiri ju lute, më quani mi këtuajnë dhe të rriur. Mirë, mirë, hajde ta një meni. Shkolla fillore Mosha Pjade e Gostivarit paradokohe kremtoj 20 vjetorin e themelimit të vetë.
Ky jubile ishte edhe më i rëndësishëm kur dihet se u kremtuar në 20 vjetorin e vdekjes së Mosha Piadas, si dhe të dy jubileve të mëdhej të këtij viti. 40 vjetorin e ardhjes së shokut Tito në krye të partisë sonë të lavdishme dhe 85 vjetorin e ditëlindjes së tij. Që në fillim të japim një pasqyrë të shkurtër mbi këtë shkollë. Këtu mësimin e ndjekin 2000 nxënës të rregullt të ndarë në 51 paralele. Mësimi zhvillohet në 3 gjuhë, shqipe, maqedonishte dhe turqishte në klasët e ulta, kurse në 25 paralele të klasëve të larta mësimi zhvillohet vetëm në gjuhën shqipe. Këtu veprojnë 59 arsimtar, struktura kualifikuese të cilëve është e voliçme. Puna në shkollë zhvillohet në 2 ndërrime. Përveç mësimit të rregullt, këtu janë të përfaqësuara edhe ca lëmin nga aktivitetet e lira. Siç theksuam edhe në fillim, me rastin e kremtimit të jubileut 20 vjeçar të themelimit të kësaj shkolle, u çfaq një program arktus përpara prindërve të nxënësve dhe qytetarëve të Gostivarit. Pastaj shkolla Mosha Piade organizoi edhe disa çfaqje para prindërve dhe nxënësve të disa fshatrave përreth. Edhe ekipi ynë televiziv shënoi disa pika më të suksesshme nga ky program që do t'i emitojmë në vazhdim. Bashkimin dhe vëllëzërimin e popujve ton do të ruajmë si sytë në çdo qas, gjithmonë. Por që të tjilë që kemi sot, dhe në gjaku, 1.700.000 pia dhe pia të vendin ton. Nuk tua si trima, ranët e shmorë, dhe në gjaku për çdo pëllon to të vendin ton. Ne në deshtër, për ne ranë në flisë, sot i kujtojmë me dashuri. Oh, liri, e ngrotje sa dili, dhe je zemra i tokës, je zemra i gurit, je gjak e jet, kur për ti po vdesim, kur për ti po i lëm dëshira tona, shpresa tona. Liri, e ëmbël je si fladi pramberës, edhe kur lind nga gjaku, je me bukur se pramera. Së bashku usullëm në rindërtimin dhe ndërtimin e vendit. Së bashku punojmë dhe gërdojmë jetën tonë të lumtur. Jemi të gjithë bi të barabartë dhe mes nesh nuk ka dallime. Ashtu si na ka mësuar gjithë një shokuin më i dashur, Tito. E ruajmë si pecën e sirit bashkimin dhe vëzërimin të parkuar që në ditët e luftës për lirin. A i që prek në këtë fitore, është armik i këti vendi dhe popullin, sepse pa bashkim vëllëzërim nuk mund të ketë liri dhe jetë të lumtur. Tri dhe qëtë, shokë në liri, a betare kemë në gjithë. U qëtë nga ditë e male, shkolla tona kredi vale. Tri dhe qëtë, shokë në liri, a betare kemë në gjithë. Alo, irina, flamurina, ane mbambe.
Sot me zemër, sosh dhe prate, non për shokon te ton, sose në partes, dhe prate ti asho. Prate ti janë gjithan të botes, nga përëndimi e nga vereu, por edhe nga jo gundere në afe, mande dhe nga lindja, derin skajta. Shumë të matë e banë po prejon, me prate tia për herë në zonë, kemë blaznim bashkime në dhe në forëton, rokë socializme në po përparon.
vërtet ka bërë të lulëzoj vendin, për këtë e këndon edhe Gazmend Pallaska, pra vendim edhe Gazmend Pallaska. Vendi dashur ty t'kan zemrën time, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi dashur ti e plot shkërqime, ty dhe popuj të ndi aduroj. Vendi im, vendi dashur, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi dashur, ty dhe popuj të ndi aduroj. Vendi im, vendi dashur, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi im, vendi dashur, ty dhe popuj të ndi aduroj. Vendi dashur ty t'kan zemrën time, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi dashur ti e plot shkëlqime, ty dhe popuj të ndi aduroj. Vendi im, vendi dashur, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi dashur, ty dhe popuj të ndi aduroj. Vendi im, vendi dashur, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi im, vendi dashur, ty dhe popuj të ndi aduroj. Vendi dashur ty t'kan zemrën time, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi dashur ti e plot shkëlqime, ty dhe popuj të ndi aduroj. Vendi im, vendi dashur, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi dashur, ty dhe popuj të ndi aduroj. Vendi im, vendi dashur, malje tua dhe ti ndashuroj. Vendi im, vendi dashur, ty dhe popuj të ndi aduroj. Të nderuar teleshikues, ndajemi për sonte me këtë material për të ripar të prindërit e ardhshme në të njëjtën orë. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.